për Atëherë jemi në pjesën e dytë të programit, kemi hoqën e nderuar me emrin tonë. Gjëruesin dy gëzime ka, njën ahiret e njën dynja. Thot pejgamberi a.s. pra në një hadith të vërtet se agjëruesi do të gëzohet dy herë në lidhje me Ramazanin sa i përket. Sa i përket gëzimit të parë është agjërimi kur han iftar vjen koha me prish iftarin, gëzohet se ka agjëru edhe ka arrit shpërblimin e Zotit. Kurse sa i përket gëzimit të dytë, gëzimi i dytë do të jetë në ahiret, në ditën e gjykimit kur ta takon Zotin e vet, kur e sheh se sa shumë e ka pagu, e ka shpërbly Zoti për agjërimin që e ka bo, kë ka më gëzu, ka më ulumtëru se e ka me pas e çka pas ka bo, do me thonë sa shumë shpërblimet pas ka marrë edhe pas ka fitu si rezultat i agjërimit. Andaj edhe Allahu neve na tregon se es-sawmu li wa ana ajzi bih, agjërimi është për mu dhe unë për të shpërblej, pra dikush më të me thonë se veç agjërimi, për agjërimi ka thonë kështu, e namazi e tavafi nuk janë për Zotin. E vërtet është, dietarët e kanë komentuar se edhe namazi, edhe tavafi, edhe krejt punë të tjera bëhen për Zotin, mirë, po për dallim prej agjërimit në historinë njerëzore, njerëzit ka që kanë bërë namaz edhe për tjerët, jo veç për Zotin. I kanë rënë sejdë edhe dikujna tjetër, jo veç Zotit. E gjithashtu edhe i kanë shku, kanë bërë tavafe, adhurime të ndryshme edhe për tjerët, jo veç për Zotin. Mirë po agjërim nuk kanë bërë për kërkon tjetër përveç Zotit. Pra, agjërim kanë bërë veç për Allahun subhanahu wa taala. Për këtë arsye ka thënë Allahu es-sawmu li wa ana ajzi bih. Agjërimi është për Zotin, për mu dhe unë për të shpërblej. E agjërimi, shpërblimi për agjërimin nuk është i kufizuar edhe nuk është i caktuar, e ka lënë Zoti sekret që me shpërbly aq sa ai don. Andaj për këtë arsye edhe hadithi pra siç thot se besimtari agjëruesi ka më gëzuar në ditën e gjykimit kur të sheh se sa shpërblim të madh Zoti e pas ka shpërbly për agjërimin e tij. Andaj na lutim Allahun që ai neve me na shpërbly për agjërimin që e kena bo me qenë se jemi në fund të muajit Ramazanit. Allah na boft ka bëll agjërimin, gjitha veprat e tjera doon edhe sadakon dhe gjitha veprat e tjera. Wassalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina wa ala sahbihi ajma'in. Të nderuar vëllezër e mi, sot i erdhi fundi muajit të madhëshëm të Ramazanit. E lutem Allahun e madhëshëm që ne të na ketë pranuar Zoti adhurimet tona, çdo lloj adhurimi dhe çdo lloj ibadeti që kemi bërë në këtë muaj, e lutem Allahun e madhëshëm që të na shpërblet me gjithë mirët e kësaj bote dhe të botës tjetër. Merrni me ne vëllezër, në datën 18 shkurt filluam programin e Ramazanit. E kemi filluar me ligjërata me lexim Kurani që na ka kënaqur zemrat të gjithë ata që na kanë lexuar Kur'an, na kanë dhënë ligjërata, na kanë refreskuar zemrat për këtë muaj Ramazanit. Dhe e lutem Allahun e madhëshëm që ata të shpërblet të gjithë pavarësisht. Nga këta na kanë nderuar ligjërat që kanë mbajtur vetë unë personalisht, i ftuar special ka qenë Hoxh Idris Osmani për lexim Kur'anit. Na kanë nderuar muftiu i Tiranës Bilal Teqa dhe hafizi mirënjohur që na ka ardhur nga Turqia, që është hatibi i namazjas Enes Basur. Po ashtu na kanë nderuar Valdet Krasniqi nga Ferizaj dhe lexim Kur'anit. Ligjërata me shira pasosur e Ramazanit, i ftuar special nga Tetova Omer Daudi. Lexim Kur'anit dhe ligjërat.
Hoxh Abdul Shrose Abdul Karim e Bibi Muharrem Ismaili. Të ftuar special Ahmed Kalaja dhe Fahd Amari. I ftuar special Nahat Ismaili. Abdel Aziz Ahmed. Mufti i Majlisë Madhe Edmir Smalej dhe Beser Limani. Ligjërat Mejid Osmani dhe Shehu Abdulrahman El-Ausi. Mëshira pasos Ramazanit dhe Mahir El-Mugaili Shehu, Imami Qabës. Osman Kabili, Imam i Xhamisë e Tëndot. Besim Berisha dhe Sheh Ayub Barmi. I ftuar special Hasan Ergjepi, Sheh Adel Kalbani. I ftuar special Hoxh Enver Azizi dhe Egzon Ibrahimi. Mufti i Komandovës Abdedin Imeri, Gjemal Nuhiu. Betullah Davuti dhe Abdul Basit Abdul Samet. Remzi Er. Ahmed Kalaja dhe Besmir Kuda. Ardian Sediu. Mysafiri i Mekës Abdurrahman Sudejsi. I ftuar special Lokman Kamberi e Nasfyka. Mufti i Beratit Bilbil Talla, Gjelal Kaloshi. Irfan Saidliu Ahmed Naino. Hoxh Abdullah Ziba. Hafiz i mirënjohur nga Turqia Mustafa Yalman. Për natë kadri, Buja Shrajiu, Elvis Naçi, Gjelal Kaloshi, Laurel Luli, Bender Belila Shehu i Arabi Saudite, Fidaim Fazliu dhe Hafiz i mirënjohur Mustafa Yalman, ndërsa programi i fundit në ka ndëruar Adem Ramadan dhe Naim Plano dhe kryetari i Bashkisë Islame Naim Ternava. E lutem Allahun e Madhëshëm që të shpërblet me gjithë të mirë. Mundin, lodhjen dhe të gjithë ata që kanë kontribuar për këtë muaj të madhëshëm të Ramazanit. Do lexojmë për të lutë dhe inshallah do vëmë duan e hatës. Sallallahu alaihi wasallam. Erdine dünyanı koycu besu, cesra işte ikimanı besu. Şpirde başı cidme zatiranda, ciddi başı mirserde Mustafa. Mirserde badiranın kursidin, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
نعمة